Blackfish Entertainment po vinë me projekte të reja. Ata janë në përgatitje të disa albumeve e gjithashtu edhe videoklipeve që do ju paraprin. Përveç tjerash, ata po merren edhe me zbulimin e talenteve të ri. E për më shumë detaje rreth tyre ndjeki materialin e përgatitur Enkas për ta. Ej bonita, po e don ti dolce vita. I know what you need, yo. Bam, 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 bam. You know I love bling bling. Të gjithë i mbaj mend këngët Delicious, Timi Than Kufit, Si Manu Shaqe, Buzën Bi Buz, Si Mandarin e shumë këngë të tjera të cilat ishin hite të atyre viteve që u publikuan. Të gjitha këto këngë mbajnë firmën Gramafon Records, ose si që njën tashmë me emrin e ri Blackfish Entertainment. Emër ky jo edhe shumë i njohur në tregun ton, por që kanë vendosur ta gvendin me shumë forcë si kur në historinë e muzikës shqiptare. Kjo kompani gjatë javës tjetër publikojnë 2 albume dhe 4 videoklipe. Blackfish Entertainment, tani ma në ka bogati 2 albume, për 2 artist 3, së dhe tani dalë shpejt në treg. Edhe është punu një kohë gjatë me ta, është punu për 3 studio dhe pra të si shtë një mix, një idejë, një kongë, realizim, në aranjma, në kompanjë në krejtë. Për pos albumeve, edhe 4 klipe do paraprin, të cilat janë në bashkëpunim me Ethno Enjoy-t, MC Creation, Lyrical Son e shumë tjerë. Spoti par është të thotë Leja bashkëpunim me Ethno Enjoy-t, njëve edhe Kresha, MC Kresha. Është po një kongë ritmike, është një kongë që përse që kam u përqy në treg, edhe që përse që kam u përshtat në përshëllimit që është bërë, në kërën është ritmika, është klab, është kongë e momente. Konga tjetër e lejes prezentuese është konga me pashtu vendeve, është një stet pak ma ndryshe, së po t'i përnum për pullës, edhe është një eksperiment që na kemi provu me bo, është pak ma elektro. E fara listë ti, tjerat nuk janë si ti, kurën me jam me ti, sky's the limit, baby. Blasta është këngëtari më i ri i cili u bashkua familjes së Blackfish. Edhe pse asnjëherë nuk është shfaqur në skenë, ai po sjell jo vetëm klipe, por edhe një album me plot 13 këngë. Është një këngë verore, ritmike. E gjithë kjo punë kreative mban firmën Blackfish Entertainment. Përveç që janë marrë që një kohë të gjatë me projekte të dy artistëve të rinj, edhe veten nuk e kanë lënë anash. Ethno Enjoy tashmë të njohur si Ethnon, shumë shpejt do të vinë edhe me projektet e tyre. Shumë shpejt do të dalë një videoklip në bashkëpunim me Kadrina Sedinë. Masë ne kemi një kongë që është me Ullimanin. Për momentin janë për momentin ato shijet e para janë që ato të thëtë janë indikator që mujnë me qenë ato që realizohen klip. Java tjetër është rezervuar për promovimin e punës disa mujore, por a do të ambëri suksesin e dëshiruar, presim e shohim. Unë jëmë përfekt.